Spitalet shqiptare dyndën nga hajdutët, kujdes me portofolët. Tashmë në spitalet shqiptare do të na duhet të ruhemi edhe nga hajdutët. Dy persona kanë rënë sot në prangat e policisë pasi vithnin portofola sistematikisht në qytetin bregdetar të Vlorës. Arjan Telo dhe Edmond Peçollari, të cilët janë arrestuar me akuzën e vjedhjes në mënyrë të përsëritur të disa shtetasve. Policia ka bërë publike edhe një video, e cila dokumenton vjedhjet e kryera nga të dy të arrestuarit.